Live from Tirana. Live from Tirana. Tani më jemi me sfiduarin e parë. Jam në një lidhje telefonike ekskluzive me Marin Memon, një nga figurat më të dashura televizive sa i përket specifikisht emisioneve që barsin tema investigative, historike, kulturore. Edhe sigurisht mendoj që është bërë një mik i gjithë shqiptarve sa i përket mbrëmjeve. Arsyeja, sigurisht dihet, ku ka Marin Mema ka dhe gjurmë shqiptare. Dhe prandaj e kam sot në këtë lidhje telefonike. Përshëndetje Marin. Përshëndetje. Së pari të uroj ditë të mbarë edhe gjithë mirat. Faleminderit edhe juve. Urimet më të përzemërta për fillimin e sezonit të ri, dhe meqense jemi tek sezoni i ri, pyetja vjen direkte. Çfarë do të ketë puntata e parë? Po tani puntata e parë do të merret pak me Butrintin ditën e shtunë. Do të cilë disa detaje të reja mbi historinë e Butrintit, disa detaje që në fakt deri më sot janë mbuluar më të shumti, kanë lidhe me gërmimet periudave të ndryshme, gërmime arkeologjike, të cilat janë kryer, por sulitrisht rezultatet e tyre jo gjithmonë janë publikuar ose janë publikuar në formë parciale, po themi shumë pak nga ato që kanë dalë si përfundime. Pra, deri në këtë pikë ne kemi pasur informacion për Butrintin shumë të pakët në krahasim me atë që duhet kishim. Dhe sipas kërkimit që ne kemi bërë, kjo ka një pravavi, nuk është diçka që është bërë kështu rastësisht. Ka një pravavi për të mbuluar një pjesë të historisë së Butrintit, që lidhet në fakt me fillesat e Butrintit. Kështu që do të jetë një temë shumë interesante, një temë që do të hyjë edhe në këtë debatin që është shumë aktual, edhe që lidhet me administrimin e Butrintit nga këtë fondacioni jo publik etj etj, dhe që edhe kjo pjesë sigurisht ka lidhje me të gjithë historinë e fshehur të Butrintit. Të të pyes pak, Marin, në kaq vite gjurmë shqiptare sigurisht vështirësia sa vjen e shtohet, sepse dhe rastet në farë mënyre deri diku ti e the vet janë të cunguara, për një mijë një arsye që neve nuk dojmë të zbulojmë sot, por çfarë sfiduese ende për të mbajtur gjallë gjurmë shqiptare? Tëri, ka shumë element që duhen shpjurosur, ka shumë të dhëna të cilave duhet shkuar deri në fund. Ka njerëz shpesh që më pyesin, shiko, ka ende gjurmë shqiptare, të më thënë, ka material? Unë i them, sezonin e filloj ditë në shtunë, dhe unë kam gati që ditë në shtunë, thuaj se po ka që tema edhe për sezonin tjetër. Kjo do të thotë që Shqipëria është pasuri shumë e madhe, pasuri shumë e rrallë, dhe që fsheh jashtë zakonisht shumë. Mjafton që të shkohet deri në fund historive, trashëgimisë, kulturës, shumë të pasur që ne mbartim, por që shpesh nuk e njohim as sa duhet. Qartë. Të të pyes pak sa i përket tematikave që do të serviren këtë sezon, çfarë do të ketë ndryshe, cila mund të jetë rësia, a do të kemi kthim apo rizbulime të tematikave që ti i ke trajtuar në sezonet e tjera? Si do të funksionojë? Pra do të jetë një cikël komplet i ri në koncept edhe në tematik, apo do të jetë, le themi, një vazhdë e ciklit që lam pas, apo e ajo, cikleve të tjera? Ajo varet nga temat. Do të kemi tema që do të trajtojnë edhe pjesë që mund të jenë prekur më parë, por të cilave do të shkohet më në thellësi. Por sigurisht do të ketë edhe tema që janë tërsisht të reja. Masat e mundësve të tyre, mbi 90% janë tërsisht të reja, të paprekur më parë. Shqipria, mund ta zbulosh diçka pak më konkrete, të lutem? Tani, ideja është që sigurisht do përpiqem që të sjell tema nga Greqia. Do të përpiqemi që të sjellim tema nga Serbia. Flas për te temave që do të trajtohen në Shqipëri, a kuptohet? Më thënë, këto do të jenë tema që do të jenë jashtë kufirit politik të Shqipërisë, dhe që do të jenë tema vërtet shumë interesante. Do të jenë investigime që do të sjellin elementë të cilët duhet të kqyren dhe të ruhen me kujdes. Pse duhet të ndiqet këtë sezon gjurmë shqiptare? Ne po përpiqemi të sjellim të vërtetën. Një vërtetë që lidhet me identitetin tonë, me historinë tonë. Dhe duhet patur parasysh diçka, nuk është thjesht çështje historike, çështje e vdekur, çështje e shkuar. Nëse ne ndërtojmë themelet fort, atëherë do të bëjmë ndërtojmë edhe të ardhmen shumë më të fortë. Një popull që ka një lidhje më të fortë me kombin,
me njohjen e kombit, është absolutisht i popull më i fortë. Ky është thelbi. Ne duhet kuptojmë që shumë shpesh, kushdo që na thotë që ka ikur koha e patriotizmit, në fakt është e kundërta. Asgjë nuk mund të bëhet pa qenë i lidhur me vendin. Asgjë. Nëse ti e do vendin tënd, edhe kur del aty jashtë shtëpisë, je në komunikim më i mirë. Ndihmon më shumë njerëzit. Nuk ndot lumin, nuk prek pemët. Bësh një qytetar më i mirë. Të gjitha këto kanë lidhje me kombin. Ne duhet kuptojmë që çfarë do lloj gjëje që shkon keq në këtë vend. Nuk është faj vendit. Është faj njerëzve që nuk e çojnë në drejtim të dukur, por jo faj vendit. Nuk është faj tokës. Ky është thelbi. Sa më fort të lidhim rrënjët tona me kombin tonë, sa më fort të kuptojmë vlerën që ka kjo tokë, aq më e thjeshtë do të jetë nesër se jo për të përpjekur për të ndërtuar një të ardhme më të fortë dhe më të mirë. Marin, faleminderit shumë, unë me zipres të takohemi në Thonjza çdo të shtunë në orën 8 në Top Channel, të uroj sezon të mbarë dhe me zipres të zbuloj se sa thelli e futur detajeve dhe uroj vërtet shumë që mos t'jenë shfaqur dhe probleme, pse jo. Do ketë gjërat bukra. Absolutisht, kjo është pak po e sigur. Ditë të mbarë dhe gjithë mirat. Live from Tirana.